Abigail, që ka qënë në mendime tuaja në të ko, ende pa krijuar, por që e shioj shumë dasmën e prindërve të vetë, duar tërkit të gjithë kohës, kur ju shikon të të kërcenit. Ishte bukur, bukur. Më trego, momentin që u martuat, më pas 2 vitesh, paka shumë duhet këtë ardhur vajza në jetën tuaj. Ka qënë në fakt moment shumë i lezeqëm, normal, ne prisnim gjatë gjithë kohës, dhe shkojme pushime në Ibiza. Ati kupë që Abi ishte filluar të kryohej. Ndërko, unë në Ibiza isha gjithë kohës në përklabe, duke kërcyër, në më thënë... Do shta dhe duke pyrë ndo një godë në të fillu farë. Pa tjetër, dhe duke pyrë sepse pa e ditur dhe ti nuk e ke kuptuar, do me thënë që... E vërtet. Dhe aty e kemi marrë vesh, lajmin e mirë, që Abi do vinte në jetë. Kështu që dhe Abi është solare, është gjithë kohës si fëmi bize. Momentin e keni marrë vesh të dy një kohësisht? Jo, e mora vesh të unë fillimisht. Si a the bashkëshortit tënë? Në fakt, Olsi ishte poshtë në pishina, edhe unë bëj testin, isha në dhomë, edhe ja dërgoj me foto dhe i them do bësh babi. Edhe a i nuk po e kupton të në fillim, që do me thënë do bësh babi, ku e kuptove ti? Se nuk arrin të ta deshifron të dot. I thash unë e kuptova, i thash sepse më ka del testi pozitiv. Atere dhe ti do bësh mami. Bukur, bukur. Vendosët më pas që vajzën ta lindnit në Shtetet Bashkuara, me sa di unë apo jo. Pse ka qenë ky vendim dhe ishte i lehtë procedura gjithçka për ta realizuar të gjithën këtë? Në fakt e vështirë nuk është, Rudin, por arsye pse ne vendosëm. Tani më dëgjo pak mamin, të lutem, do ulemi pak këtu? Po, mund të shkosh. Po, do ulesh këtu më? Do ulesh këtu? Po. Okej, mund të shkosh të bësh xhiro. Shko një çik shiko. Po. Mami këtu është, ti lëviz dhe ajde prap. Ku të duash? Vetëm Mirësita të lutem mande. Po, po, po kërkon mamin tim. Kështu që është në rregull. Po kërkon gjyshen. Gjyshen, po. Arsye pse ne vendosëm ishte sepse për më vonë Abi nëse do ketë dëshirë për të kryer shkollimet e saj diku jashtë Shqipërisë, se ne jetojmë këtu vërtet, po i shikojmë që gjërat nuk janë aq të mira dhe aq sa që duhet, edhe pse Olsi ka shumë vite, ka kryuar një biznes, ne kemi shumë vite që i kemi kryuar ato gjërat tona mirë, pra Abi jeton shumë mirë, nuk ka probleme as financiare, as absolutisht as një gjë, por për një shkollë, për një të ardhme për Abin, ndoshta do ishte ideale një vend qoftë edhe tjetër i Europës, po duke pasur një pasaportë amerikane. Procedura, jam kurioze, se kam dëgjuar plot raste të tilla, pra mjafton të kesh vizën amerikane, të kelësh në atë vend dhe mund të drejtohesh në çfarëdo lloj spitali për të lindur? Po, por kushton 20.000 dollar. Kushton lidhja 20.000 dollar. Për këdo? Për këdo. Që vjen nga jashtë. Api, doli api aty? Po i tregon ti me moje që e ka marrë në brapa kujtave që Abi ka dalë aty, hajde shikoja. Që po delë në televizor. Mirë.